Kush është shoku juaj i ri më i mirë? Sa produkte të reja blejmë për të pastruar zyrat dhe shtëpitë? Me sistemin e ri të pastrimit Megamop, ju fitoni kohë, hapësirë, kurseni para dhe nuk lodheni. Shpikja më e re për shtëpinë. Me Megamop dhe aksesorët e tij shumë praktikë, ju mund të pastroni të gjithë shtëpinë në mënyrë të shpejtë dhe të thjeshtë. Megamop është e përshtatshme për të gjitha llojet e dyshemeve, dru, qeramikë, mermer, dysheme delikate dhe dysheme teknike. Koka e degëzuar dhe e rrumbullakët ndjek formën e skajeve të çfarëdo lloj mobiljeje, që nga punimet më delikate. Do të arrini pa nevojën e shkallëve, dritaret dhe qoshet e parmakëve, tavanët, do pastroni grilat dhe xhamat e shtëpisë tuaj. Përbërja prej alumini peshon pak, ndaj e keni shumë të lehtë si në përdorim, ashtu edhe në transport. Montimi dhe çmontimi i aksesorëve është shumë i lehtë dhe i thjeshtë. O, është shumë e lehtë. Pastrimi i shtëpisë nuk ka qenë kurrë kaq i thjeshtë. Nuk do të jetë e nevojshme të përdoren copa dhe rroba për dysheme. Me Megamop, pastrimi i shtëpisë është i thjeshtë, komod dhe mbi të gjitha i leverdisshëm. Nuk do t'ju duhet më të shpenzoni duke blerë lecka njëpërdorimshe dhe pak ekologjike. Megamopi jonë, përveç se pastron në thellësi shtëpitë dhe zyrat, lahet lehtësisht në lavatriçe. Miku më i mirë për burrat dhe gratë. Megamop, revolucion në sistemin e pastrimit, që montohet dhe çmontohet me lehtësi. Aksesorët ndrohen me një lëvizje të thjeshtë dhe me këto tre elemente inovativë të pastrimit, jeni në gjendje të higjienizoni të gjithë shtëpinë. Mekanizmi më i ri i rrotullimit të Megamop ofron kualitet të pakrahasueshëm të pastërtisë. Dhe këtu jashtë në pak minuta është gjithçka e pastër. Falë mikrofibrës revolucionare ultrathithëse që nuk lë as shenja as viza. Dhe në tualet gjithçka ndrin dhe vezullon nga vogëlushja ime. Megamop është ideale për dyshemet delikate, si dru, ashtu edhe mermer. Ato pastrohen menjëherë, pa patur nevojë për të përdorur detergjent gryes. Dhe kryesorja, s'ke nevojë të fshish. Mekanizmi i ri origjinal i aktivizimit të centrifugës, falë kokës së rrumbullakët, është i lehtë dhe i menaxhueshëm. Evitoni spërkatjen nga kova. Koka aktivizohet me një lëvizje shumë të thjeshtë. Me Megamop, shtrydhja bëhet në çast. Kështu nuk do t'ju duhet më as të përkuleni për të shtrydhur. Nuk do t'i fusni kurrë më duart në ujë të papastër, nuk është e nevojshme as të përdorni ujë të valuar. Por prisni, Megamop do të vijë i shoqëruar me aksesorët inovativë dhe shumë praktikë për të pastruar qoshet, shkallët dhe vendet më të fshehta të shtëpisë tonë. Ky aksesor special me krahët e lëvizshëm do të kthehet në mjetin më të preferuar të pastrimit edhe për ju bashkëshortë. Nuk do të jetë më e nevojshme të përkuleni për të pastruar skajet, qoshet e shkallëve apo tavanin. Megamop me një lëvizje të vetme grumbullon, pastron dhe luçidon. Kurseni kohën, paratë dhe kryesorja, lodheni shumë më pak. Megamop, miku më i mirë në shtëpinë tuaj. Telefono tani për të përfituar Megamop ekskluzivisht nga BCTV.